Kërkesa e kontrollit të lartë të shtetit për largimin nga detyra e drejtoreshës së buxhetit në Ministrinë e Financave Mimoza Dhëmbi ka shkaktuar debate në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë. Kryetari i Komisionit Eduard Shalsi referoi disa nga shkeljet e pretenduara në raportin e KLSH-s. Keq klasifikimin e investimeve, krijimin e kushteve për marrjen e angazhimeve pa fonde buxhetore, problematika në lidhje me procesin e detajimit të fondeve për ndërtimin, detajimin e projekteve të investimeve publike me akt normativ pa kaluar në PBA. Vetë kryetari i KLSH-s Arben Sheu tha para komisionit se personalisht nuk do dëshironte të shikonte zonjën Dhëmbi në këtë pozitë për shkak të eksperiencës së saj. Dhe është e vërtetë kryetar që nuk ka një precedent të tillë kuvendi, por ndjenin ton nuk ka një precedent të tillë nga kontrolli i lartë i shtetit për një punojse me një formulim të tillë. Më vjen keq për pozitën në cilët ndodhet, sepse në fundit është një zyrtare e këtij shteti, edhe për më tepër kategorinë në cilën është. Dhe nuk do doja që ta shikoja në këtë pozitë, sepse unë nuk shikoj as Mozën dhe as zonjën Dhëmbi, por shikoj një zyrtare të shtetit shqiptar. Në këtë kushte, krye komisioneri ekonomist thiri në mbledhje vetë drejtoreshën e buxhetit në Ministrinë e Financave, e cila pohoi se asnjëherë gjatë 30 viteve në punën e saj në Ministrinë e Financave nuk është përballur me kërkesa për masa administrative ndëshkimore. T'lutem shumë shkurtimisht një CV, po sa më të përmbledhur të karrierës tënde. Që prej vitit 1992 punoj në Ministrinë e Financave në funksione të ndryshme, duke filluar nga specialist, përgjegjës sektori, drejtor dhe që nga 2005 drejtori përgjithshëm, drejtorisë buxhetit. Ka patur raste të tjera ku janë marrë masa apo propozime masash krashijush? Jo, është hera parë. Nuk ka pasur asnjëherë propozime masash. Ndjeni shqetësuar që jeni thritur në komision? Ndjehem paksa emocionuar që ndodhem për një çështje personale në këtë komision ku kam qenë gjithmonë për çështjet e mbrojtjes së buxhetit, për çështje teknike etj. Por më vjen mirë, më vjen shumë mirë që ju më keni respektuar, keni krijuar gjithë këtë seancë, domethënë për të mbrojtur reputacionin tim, e cila është shumë e shenjtë për mua. Pas debateve komisioni nuk mori asnjë vendim, pasi nuk është në tagrin e tij ligjor dhe kushtetues për një gjë të tillë. Mos e vërtet.